si funksionon kur un dua të lëshoj pronën me qira, por nuk mund të shkoj çdo muaj dhe të marr qiran. Edhe këtu futemi ne si kompani, që ju lehtësojmë punën sepse ne kemi zyra në kryeqytet dhe kemi zyra në Dubai. Çdo gjë funksionon si një organizëm i vetëm edhe pse ne jemi të ndarë në shtete të ndryshme. Çdo gjë futet në llogarinë tuaj bankare në momentin që ju jeni një blerës apo investitor, do keni llogarinë bankare po në Dubai, do ju ndihmojmë që ta hapni dhe automatikisht paratë juaja do futen në llogarinë tuaj në Dubai. Pastaj nga llogaria në Dubai ju keni të drejtë t'i çoni në çdo vend, mund t'i sillni në Shqipëri, mund t'i çoni në Itali, mund t'i çoni kudo. Rëndësishme atë që ata janë në llogarinë tuaj. Në Dubai ka dhe një lehtësi tjetër që ka shumë garanci për sa i përket qiras. Çdo klient do të paguajë depozitën, do të paguajnë edhe 3 muaj paralanje, këto muaj paguhen edhe sigurohen me një çek që i lëshohet nga vetë qiramarrësi. Çdo vjet kontrata rinovohet, me ligj ke drejt të rritësh që janë 10% nëse është i njëjti qiraxhi. Por në qovë se është një qiraxhi tjetër që vjen, ti mund të arritësh qiran deri në masë 20% në vit. Kështu që duke parë këtë rritje, automatikisht kthimi i investimit është shumë herë më i shpejtë se sa mund ta kishim menduar ne në fillim kur kemi bërë këtë llogari.